Ngjarjet e mbrëmshme në kuvendin e Republikës së Maqedonisë kanë bërë që Kryesia Qendrore e Bashkimit Demokratik për Integrim të mbajnë mbledhje të jashtëzakonshme. Në selitë e Bashkimit Demokratik për Integrim janë parë duke hyrë zyrtarët më të lartë të partisë, por edhe funksionarët e tjerë. Situata e mbrëmshme në radhë të parë është një turp i madh për gjithë vendin dhe është turp dhe nënçmim për ata të cilët vendosen që në këtë mënyrë të dhënojnë institucionet e vendit të tyre. Prandaj edhe një herë dëshiroj të them se të gjithë ata, të cilët kanë bërë thirrje populiste për të ftuar që njerëzit të mbrojnë institucionet, absolutisht që kanë vënë në rrezik stabilitetin e këtij vendi. Prandaj institucionet duhet që të funksionojnë. Kryetari i parlamentit, do me thëmë parlamenti ka një kryetar legjitim të zgjedhur, i cili është njohur dhe është përshëndetur nga ne shteteve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit Europian, dhe që në të njëjtën kohë do duhet që e gjitha kjo të shqyrtohet edhe të shikohet edhe juridikisht përgjegjësinë ta marrin ata të cilët faktikisht e kanë shkaktuar këtë situatë. Për ndryshe mbledhja akoma vazhdon në selinë e BDI-s ku edhe diskutohet tërheqja e ministrave të kësaj partie, me theks të veçante dhe e ministrit Agim Nuhiu, i cili edhe ofroi tërheqjen e tij.